حي على الفلاح. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كتاب الحمام كابيتولي اي بانيوه Bu Davud i Allah pa pas më shiruar e cek Shkort jo gjatë Kitë kapitol i cili ka të bëj Rëth avretit Pjesve të tërpshme Të muslimanit Rëth asaj se Sa ka të drejt Burri më gjvesh para burrit Mashkulli para mashkullit edhe femra para femrës edhe në të këndërte. E që është një tem shumë rëndësishme, është një pjesë e fort e etike së muslimanit, sepse kretë veshja është pjesë etike së muslimanit, edhe të njëriut sanit, njëriut si njëriut. E neve feja në apsen edhe t'yush më vesh, për dhe t'yush më gjvesh. Edhe para kujt kemi të drejt më gjvesh. Edhe kështu më rallë, sepse është lej etika, lej karaktere, është lej kulturë. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ju e ju musliman, do t'ju mundësohet me qelë, me i hapë, me qliru toka t'ju muslimanve. Ka fjallën për andori Bizantine. Vëse të gjidoni fiha bujuten, i kalli leha al-hammamat, edhe do t'i gjeni atje, shtëpi që ta i thojnë banjo, hamam, së kërta që kemi këto. Të la dëkëllën në hërgjallu illa bil uzurë, وامنعوها النساء إلا مريضة أو نفسا عندي مستهين بورت نتو بند مو باسترو برپس تبشتيلور بريشوكي پوشت درسا غرات مسلاني مشكو Për pas nëse ka rast e së mur, apo në fesa me leohoni, apo me cikil mujur, me tradita mujur, e që është rast e mërgjent. Hamamet, banjet publike, kanë qenë këtë lashtë. Muslimanti kanë përhapur shumë. Dhe ku kanë shku pastaj, kanë lanë pjesë të gjurmeve, të kulturës tyne, edhe hamamet publike. E që kemi afer gjamis këto. Hamam publik, muslimanti kanë thamë, edhe kanë nëmru pjesë të infrastrukturës e dëmës dëshme të gjitha qyteti që kanë hynë te, njerëzit, fukarar, të cilët nuk kanë mundësi më pastru në për shtëpit e tyre. Nuk kanë mundësi fukarar, ose nuk kanë mundësi me nëzë ujtë të ftëfti madhë. Nuk kanë mundësi, ose janë të smutë, që përthët për grunë e smutë, dhe ujtë me kanë pak ftëfti dhe e smutë së në Së në pregadit ujtë, së në nëzë, kanë e vëjmë ula, kanë shkuve në banje publike, burrat veç dhe grat veç. Dhe kje ka qenë një shërbim që është ofruë qytetarëve nga tëna pushtetet islamet të në kohëve. Sepse feja
është shumë e kujdesshme për pastërtinë e muslimanit. E mirë, nëse s'kanë mundësi njerëz me pastru në për shtëpia, që kam i ba, interesohet shteti, dhe va ban banit publike, i pagun punëtort, 24 orë, rrinë, ujtë nëzitë ka 24 orë, dhe shkojnë pastruhe njerëzit. Natyrisht, për parë nuk janë pastruar për çdo ditë, Për në pasruar një herë njaft, apo kur kanë pasë në vuj. Për krejtë këtë që për dhe me thonë këtu tash, sepse këtu nuk është tema me folë sahar më la, sahar më s'ma la, që shumë pasru. Për meselja është të veshja dhe të gjveshja. Kjo është qëllimi të cekës e këtyre haditheve. Pra pejgamberi për thëtë sallallar se më s'tyjnë burrat me u pasru vetëm se pështilën, sepse burrat e huj, jenë la koreq, jo muslimat, muslimat nuk ban. Ndërsa gratë mas shkujnë me të mraste mërgjenë të paqare, sepse trupi grus është ma indishëm se saj burrit. Andaj gruja dhe të mërujt ma shumë, se sa burri dhe të mërujt ma shumë. Vetëm kur jenë zërë, mas shkujnë në ryshe. E mi kanë thonë për i gamirit në atë zaman, se ka marrë një kohë, ku jo në përbanja, por, kanë me hangër 700, e mu bo bashkë ngra dhe burra në përdeti, edhe më desh krejtë. Kje pun ishtë nëmëru qmenduri, dhe kje qmenduria. Kje është qmenduri ekstreme. E shkallës e fundit, ma shumë mëjtë dhe me qënë spital, gjinën me lidhë. Nuk kanë kushkojnë ma shumë. Ska i shmërështë është, me dërije ska i shmërështë. Me vdesh njëri ju, për grave të huja, për aburrave të huj, e grave për aburrave, kjo është që me dërije. Por, njerësit, mësuhën me të uër që me ndonë, dhe ju doket normale. Sepse në mësume të uqmendë. Për ndryshe, me pasan dhe kuj paraj qenë viteve, tonëve, nanave gjysheve tonë, se vjeni zaman, ku bijat e juve dhe rejat e juve zveshen, që ka falë zëtë i shëllënja, që ashtu me menkëri nuk bojnë. Edhe mire kanë pasë, menkëri nuk bojnë, kërë i dalin menë, anë i bojnë, e kjo është qmenduri. Muslimanë, janë strikt që është tjene veshjes. Ata që dojnë gjenet, për ata hadithet me ime, së qarën këtë mesele shumë mirë. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, e ka pa një njëri duke u la, në shkretë të tirë dikun larkë. Sëm lu, së pëtjil me kur gjo. O të mërru, o hip në hëtbe, i kam lidhë shok të vetë, O ju njerës, e ka falendru Allahun, ka ra salat për nga mirë, ka në, o ju njerës, inna Allah hajjion, sitirun, ju hibbu, l'haja, e o sitër, fejdha këtësele ahadukum, feljes të tërë, o ju njerës, Allahu është të tërpë shumë, ka marrë, zëvëti, Allahu ka marrë, sitirun, Allahu, imbulan gjanët edhe dënë ata që imbulan edhe dënë turpin e marën edhe dënë me mbulume senet andaj kur të lahët dikosh për jush letë mbuluhet e jo më la middes shkretine e middes natyre po letë mbuluhet letë mbuluhet letë delë mas një përme letë delë mas një therë letë atë qëtë një fallaj qërë shafi Pejgamberi Zotit ka ndodhur pjesë e historisë tina është pastruhe, duke shkue, ushtri e plot, 700, 500, 800, 1000 veta. Duke shku na për luftra, na për ekspedite, na për ëmra, na për haqë tjerë. Por, ka thonë bijes dhe fatimes, oj bija babes, mami e babes qarëshafin ty. E ka majtë qarëshafin, edhe është pastruhe ma qarëshafin. Mlo me diqka, pështillo me diqka,
سبسموند قالوا ان يرزت تشوفنا باستايت شاه الله تبارك وتعالى مار لثم قلو بيغامير عليه الصلاة والسلام ان يسحبي اكباس امن الجرهد كثت كاتشين في أصحاب الصف أصحاب الصف الفقراء أشكريت نيرزت متوبة بخت من فقراء تشغل في غامير صاحب تتسلت كان يتون جامية من جامية في غامير شبينة كان باس سكان باس غراس كان باس فمي سكان باس شتبي كور جام كان يتون جامية هذا كشي قابلو ما همار كان همار كان بي انتويت أصحاب الصف كي كاتشين في تونه كثت نهار إرد بيغامير من أيت من إيرد من أيت سبس بيغامير شاشرو متن شتري ساتن يرزو ثات ذا أنا كت بيسة نقامس كت بيسة نقامس بيقونة نالت أباتا تبلوت سبس عربت يم كان ويش فستانا إذا كان ليدر بلي كان بشتيلور يوم بولاس مزنجيناس مكورجو por se i haram hesapi, se qashaf, se përshqerimad, dhe pështilaj me te në bel këto dhe deri poshtë. Tash kërë ulaj, e ka qunë nalt atë dhe ka dok një pjesë e kamës mbi gu nalt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ma alimte në lë fekhi dhe avraton, a nuk e din teja, që kjo pjesë është ta vërëta, a nuk e dina, pëse kesh pëllu para njërësve? Mlu, dhe ka mlu. Hadith tjetër që të regon këta edhe ma qartë, është hadith e Aliut, radiallahu anhu, ku pejgamberi ka thonë Aliut, ja Ali, لا تكشف فخذك ولا تنظر إلى فخذ حي ولا ميت مس زبلا كوفشن تاند كيو اش ني اشت بري مبي غو دير نال اش ني افشت تو عربيش فخذ كوفش اش ني بيس مس زبلا كتا ذا مس شكا كيت بيس است جالت e asë të vdekurit. Qa japë me kuptu se a vrejti të vdekurit është sikur sa vrejti gjallët edhe mba në men. A vrejti të vdekurit, dhe me thonë pjesët e tërshme, janë sikur se gjallët njëjtë. Për atë arsye, kër i lojnë gjenazët, anëpse dohet me gjvesh gjenazën krejt, gjithmonë ai që pastron me ata që pastrojnë që ndihmojnë i marrin një qarshaf trash apo 2-3 për një bomba trash dhe ja qesin prej kërthiz apo pej gjoksit e deri nërgoj posht për mi si pëshqer për mi edhe kur të pastron ai e pështjel në dorën edhe e fut brenda ja lan barkun posht e pastron organet e pastron se dhe të pastron të nant ka nevoj, ka ndëcina, s'ka por jo me këtyrë me sy, pavarësisht a është babajt, a vllajët, a shokët, a mikët, a kërja e mesele. Si i vdekur, si i gjallë. Thonë, për ata avrejti muslimanit, avrejti i moshkullit, i burrit, është prej gunit, derën kërthiz. Njerëzit e neglizhojnë këte, i neglizhojnë të gjana, por këtë e ndishme. Këtë e ndishme. Kjo pjesë të shumica dërmuese ulemave është avret. Guni nuk është avret, por zbulimi i gunit, qoftë edhe për një gishtë atë, kalën këtë pjesë. Duke a kësaj pjesë të trupit, të kamës, është avret. Andaj, për me mësmo të dokja, ti do të me mbulu gunin krejt, apo gjysme në gunit, si kurse të kërthiza. Kërthiza nuk është të avret, por min njëherë në kërthiza është të avret. E me momentin që zbulën të kërthizën, të me thonë ti të do ka vreti. Andaj, ti për me mos preventive me rujt të avretin, do të mi kërthiz nalt edhe në ngoj poshtë.
Në vetë shantin njëri kur gërëbavet, qofte dhe me pantolla. Kur gërëbavet, nëse ka deri në gojë, i duket mi gu. Dhe nëse duket mi gu, dhe kjo është më rëndësi për djemëteri në vetë shanti, nëse duket kjo pjesa mi gu, të shumica lemave namaz nuk ka. Sepse për kushteve të namazit është me mbulua vretin. Për kushteve të namazit është me mbulua vretin. Të duka vreti, namaz nuk ki. Dohet me përsërit. Pra pejgamberi ka thonë Aliut, Ali, mos e zbulë kofshën tënde, dhe mos e shiko kofshën as të gjallët, as të vdekurit, dhe kjo më kuptue se avreti të vdekurit është sikurse avreti i të gjallët. Pra avreti i moshkullit prej gunit deri në bel. Avreti i femrës, para femrës, është i njëjtë se i moshkullit para moshkullit. Avreti i femrës, para femrës. Ndërsa avreti i femrës, para moshkullit, është trupi saj krejt. Përpas fytyrës dhe shëplakave të duarve, përfundoj meselja, deri në kiamet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku një sahabi thot ja Rasulullah. Çka na thotë për avretin ton, do të thonë për pjesë të turpshme, kanë herë pa na duken, kanë herë as huina mruajt. Pejgamberi thot ihfaz awratak illa min zawjatik. Ruaja avretin tënd. Mos ta sheh kërkosh për pas gruaja jote. Për ato lemoja, krejt ulemoja dënjase. Krejt ulemoja dënjase. Kanë rani ujdi koncenzës, se gruja dhe borë jenë të vetëmit dë persona në dënjat që nuk ka avret njëri pe tjetërit kaqë. Vetëm këta dë, nuk ka përndryshë, ndashtjit babë, ndashtjit na, ndashtjit la, ndashtjit motër, dhe më shlasën për të tjertë. Dë vetëmit persona të cilët nuk ka kofi, në mbulimin, në zbulimin e trupit të kënjëri dhe tjetëri, është burë dhe gruja, apo gruja dhe burë, kaqë. Nuk ka jashtë aty në mbo. Tjetër është rast emergjente, për ne përflasëm kushte, rrethana normale. Këthët, ja Rasulullah, o inkenë lë qaumë badë dhe hum fi badë, Po nëse njerëzit janë të përzin me zveti, o kanë vështirë më rujte, kushte rrëthana, kalablake, ku dihune, në dhume, me fjete, më veshe, më në ruhe, kësa habiju. Pejgamberi thët, a.s. E nës të thate, en la jeren nëha ahadun, jere jen nëha ahadun, fela jere jen nëha. Nëse ke mundësi, sa të mundesh, mës të shëh kësh për avretit kërqo. Pra oruju sa të mundesh. Këtë ashe pyti tjetër atë, ja Rasulullah, inkane haduna khalien, po mirë ne kuptum se kur jemi prezencë me njerëzë, do të mërujt në maksimum me. Po kur jena vetën në shkretin, jena vetën mal, jena vetën shpe, Qa me ba, thët Alehi Salatu Selam, Allahu e haqqo en justahja min hu min en nas, Allahu më shumë ka për parësi me tartë marë prej ti, apo me tërpru prej ti, se sa prej njerëzve. Pra dhe mës pas njerëzë, të shëhë Allahu. Pra të arsyje, muslimani sa ma pak, do të menaj të gjivirë shumë. Bile, galzu seri, shumë ulema e kanë cikur të kjo kapitull i veshjes, i kufive të gjveshjes, kanë thanë edhe në banjo kërëhin me ula muslimani, mës me hi gjivesh krejt, po me vesh diqka, dhe me shti dorën pasaj në trup më pastru, se kur të i vdikni atje, sepse s'du më deshune se të përruhen pej Allahot dhe
tërprohna pe imelaceve të cilat nuk në ndahën asnjëherë. Natyrisht kjo është në kontekstin e devotshmërisë, sinceritetit, por jo obligueshmërisë asnjëherë. Ja, jo të obligueshmërisë, por takvallokët sinceritetit e kanë bënë njerëzit dhe e bojnë edhe sëtë. E bojnë edhe sëtë. Por obligim nuk kështë, por mirë nuk kështë njeriu, me nejtë shumë hijgjveshur, për pas kur ka nevoj, qofte dhe vetën, sepse do të me tartë marrë prej Allahut, do të me tartë marrë prej melaqeve të cilat shëqërojnë ty atu. Dhe melaqe të tërprohen, ngushtohen, kur të shohin ty e lakoreq. Ka thonë alehi salatu wassalam, la jendhuru rajulu ila aurati rajuli, wala al-mar'atu ila aurati al-mar'a. Mës ta shikon burri avretin e burrit. A kuptova avretin, pe i kunit e në kërthiz, nuk bën me pa në avretin tëndë. As gruja në avretin e grus. Nuk bën, është haram. Dikush, dhe shumë kush, nuk e ka parasysh këtë regull, andaj ruhet pe i grave të huja po, por pe i burrave para shokve, me gjve njerëzve deshet. Që shtash me arësim dit. Që ka bë? Për në rejt deshet. E onë që jam këtu? O ti kalë zëbile, ta këthej kryt në tona, dil në tona, me rejt qasha për shtilla. Që shka ka bë ti? Te di që haram e kimu desh për me je. Haram. Haram është e mesil, me duku mëslimon. Kitë pik nuk e kemi në pjesë të edukatës, me keqardhje. Këta dhe pleshtë të tonë, që i kanë ka 80 vjetë, edhe i ka hamër dhe i në kalpë tash, me Allah i pas të falë, nuk e kanë pas këtë edukatë. Nuk e kanë pas. Edhe këta një kam rejtor, që shkojnë e haqjit. Nuk kanë ditë pleqët, nuk kanë ditë, shumica absolute, për mësë me thanë asë një, me ta bashkë këgjëllartë. Nuk kanë ditur, se nuk banë më nërruë, më deshë, më gjveshë, më paraburave. Meselët ti, mëst pejgamberit ka ndalu se Allah së pështë haram. Aru ju, mëst së gjvesh, mëst së shika vërjetin e burrit, burrit, pa as gruja vërjetin e grus. Dhe, që është atjetër që është shumë rëndësi edhe kjo, wala jufdi rëgjullu ila rëgjullu fi thobin wahidin, wala tufdi lëmërëtu ila lëmërëti fi thobin wahidin. Dhe mës të binë dë bura në një shtrat me fjetur dhe mës të binë dë gra në një shtrat me fjetur. Mës të binë me fjetur. Edhe në paqëmotër pe nane, pe i babe, për pas është hadithi tjetër, me pas thmi, dvegjel të shlejnanat me thmi, po, është meselit tjetër. Ndërsa të rritun jo, në veçan ti, nëse janë të gjveshur, e kanë haram më ranë në një teshë, në një mbulojë, në një shtratë, qofte dhe me perde me zvetës e me qitë një astek. Ashtë haram, mështë futët kështë në një shtratë të tjetërit burrit, burrit, moshlit, astamrat, femrat. Ja, nuk banë. Po ka nërë përna imponohet të rëthanët e kushtet fukarallaku, e atër fukarallaku, plenë me pijame, i o desh për me pijame, dhe flanë tjetëri me pijame, dhe ti mlosh me një qepë për batanije, e mlot me një qepë për batanije. Dhe jo në një shtratë, kështë nuk prish mu. Ndërsa me qenë, një batanije, e më pështi trupi me trup, nuk banë ndashtin vlazni, ndashtin motra, ndashtin shoqe, ndashtin qëka tjerë. Fond, nuk banë. Kjo është regull, për pas thash nëse, janë të vegjen, fëmi që mërë nana fëmi unë vetë, vajzen apo djallin, është meselit tjetër, për ndryshet rriturit e jo. Wallahu alem, Zotë e dinë më së miri, dhe deri në takim në radhë, selam aleikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.